Po, më thonë, së parirë duhet të, të shpjegoj që nuk është një marrëveshje e bashkëpunimit, por është një deklaratë përbashkët politike me disa zotime për një bashkëpunim që pritet të vijojë në të ardhmen, që mund të rezultojë ose shpresojmë shumë që të rezultojë edhe me listat përbashkëta edhe me bashkëpunim në nivel lokal e kështu me radhë. Sa i takon pjesës se si erdhi deri te ky bashkëpunim, ju e dini se në opozitë tash jemi ne dhe Lëvizja Besa, dhe duke parë se po duhet të ngjeshin forcat opozitare për të pasur një artikulim përbashkët opozitar, për, jo vetëm për gjendjen aktuale, por edhe për atë që vijon, qoftë për çështjen e ndryshimeve kushtetuese, qoftë për procesin e integrimit evropian, qoftë për zgjedhjet e ardhshme, u ndjej një nevojë përgjithshme dhe një kërkesë edhe e strukturave të dy partive, por edhe elektoratit përgjithshëm opozitar që të bashkërendohen forcat opozitare, që të mund të gjendet një gjuhë përbashkët, që të komunikohet dhe të bashkëpunohet, e se si do rrjedh kjo punë të tjerë, nuk mund të paraqyrojmë që sot shpresojmë që të bëhet mirë, në qoftë se nisemi nga fjala e urtë se dita e mirë shihet sabah, shpresojmë që gjithçka të shkojë mirë dhe në fund rezultoj siç duhet. Do të festojnë shqiptarët.